Përshëndetje, jemi së bashku, kjo është fleshi informativ e orës 10, drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion. Së pari njohme disa prej zhvillimeve kryesore. Nga New Yorku i Shteteve të Bashkuara Amerikës me shqiptarët atje, pjesë ndërmuese të fjalimit të tij kryeministri Edi Ramaja kushtoi reformës në drejtësi, duke i referuar arrestimeve nga SPAK, Ramathase Drejtësia e Re, e cila nuk mund të bëhej pa Partinë Socialiste, po i nxjerr ujin e zi korrupsionit. Edi Ramathase kundërshtarët e asaj reforme sot po ulë rasin nga dhimbjet. Shqiptarëve të Amerikës kryeministri Edi Rama i kërkoi votën në zgjedhjet e pranverës ardhshme, ndërsa tha se pjesëmarrja e diasporës në zgjedhje duhet të jetë garancish që Shqipëria të mos kthehet më mbrapa. Një 45-vjeçar shqiptar i cili jetonte në Itali u qellua për vdekje me armë zjarri nga një i moshuar italian 78 vjeç. Ngjarja ndodhi në Vareze, në veri të Milanos, pas një sherri që 45-vjeçari pati me shtetasin 78-vjeçar me gruan e së cilit kishte krijuar një lidhje jashtëmartësore. Një tjetër sherr me protagonist familjen Rakja në Nikël. Flamur Rakja, vllai i ish deputetit Partisë Socialiste Rahman Raja, së bashku me të birin Ariel, janë shpallur në kërkim nga policia e Krujës, shkak është bërë një konflikt për një çështje pronësie me një familje në Nikël të Fushë-Krujës. Partia pro-ruse Ëndra Gjorgjane pritet të zgjerojë kontrollin e saj në parlament, sipas rezultateve paraprake të zgjedhjeve parlamentare të mbajtura më 26 tetor. Rezultatet janë të ndryshme nga sondazhet, gjë që kanë nxitur partitë opozitare pro-perëndimore të akuzojnë për vjedhje të zgjedhjeve. Memoriali i Gjergj Kastriotit në Lezhë dhe gjithë zona arkeologjike për rreth tij është zhytur në errësirë. Shkak është bërë vjedhja e kabullit që furnizon me energji këtë objekt historik dhe ndriçuesit e rrugës dhe mureve antike. Barcelona ka turpëruar në Bernabeu Realin e Madridit në El Clasico në famshme të Iberikëve për këtë sezon. Kështu, për javën e 11 të kampionatit, katalanët sit në poshtën 0-4 Realin e Madridit.